Mi mbroma. Dy zëvendës kryeministrat e Shqipërisë dhe të Kosovës janë takuar sot në Tiranë për të diskutuar problemet mes dy qeverive. Në fakt ato janë shumëta duke filluar nga tarifa, doganat dhe deri tek porti i Durrësit. Tek lëvizja e lirë që mes dy shteteve shqiptare është po aq ngadalë ndonjëherë sa duash të kalosh kufirin me Greqinë. Por sot natyrisht problemi më i madh që kanë dy qeverit janë dy kryeministrat. Rama dhe Ramushi janë tek pika e mos komunikimit, pas disa incidenteve në Berlin dhe deklaratave në Tiranë dhe Prishtinë. Kjo duket se ka vënë pozitë të vështirë dhe vetë ministrat brenda kabinetit në Prishtinë, sidomos sa i përket qëndrimit të Tiranës zyrtare ndaj bisedimeve finale të Kosovës me Serbinë. Kapiteni Haradina të quajt dikur rikthimin në pushtet i komandantëve të luftës, Haradina e vetë, Thaçit. Një tjetër prej tyre është dhe Fatmir Limaj. Edhe ai si Haradinaj është përballur me pasojat e pasluftës me gjyqin në Prishtinë dhe në Hagë, me akuzat edhe teori konspirative për thika pas shpine nga kolegët. Sot Fatmir Limaj është në pozitën e rëndësishme dhe delikate të krye negociatorit me Beogradin së bashku me Shpend Ahmetin. Dhe ashtu si delegacioni kryesohet me një çift dilematik, të tilla janë dhe dilemat e mëdha me cilat Limaj përballet brenda qeverisë, brenda delegacionit. Dhe natyrisht brenda Kosovës. Për këto dilema do të bisedojmë sot me të. Sigla. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story dhe njëherë dhe kushtohemi apo përkushtohemi temës Kosovës dhe natyrisht bisedimeve me Serbinë, por edhe në kontekstin apo nën tekstin e Shqipërisë, roli i cilës është parë në mënyra të ndryshme nga faktorët ndryshëm politik në Kosovë dhe në Tiranë, duke krijuar dy akse të një debati të rëndësishëm, por nga ana tjetër dhe tepër delikat. Një prej këtyre protagonistëve, siç e patë nga editoriali sot, un kam kënaqësinë dhe privilegjin ta kem në studio zëvendës kryeministrin e Republikës Kosovës, zotin Fatmir Limaj. Fatmir, më mbrëmë, faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit shumë. Është kënaqësi të kem sërish program. Përballë te janë kolegët Alfred Lele nga politiko.al dhe Skënder Minxhozi nga java.news.al. Faleminderit të dyve që jeni këtu. Por fillimisht le të ndjekim një kronikë për gatitur nga gazetari Timi Samardzhi për bisedimet e sotme midis zëvendës kryeministrit Limaj dhe zëvendës kryeministrit Erjon Braçe në Tiranë. Kur në sfond vijojnë ende të jenë përplasjet e samitit të Berlinit me Sedi Ramos dhe Ramush Haradinajt, në Tiranë këtë të hënë është bërë mbledhja koordinuese e dy qeverive, por pa prezencën e dy kryeministrave. Ajo është drejtuar nga dy koordinuesit, Fatmir Limaj dhe Erjon Braçe. Në fjalën e tij, numri 2 i qeverisë shqiptare renditi katër pikat kryesore ku do duhet të përqendrohet bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Kosovës. Spari, tregu, shërbimet dhe lëvizshmëria, së dyti siguria, së treti kultura dhe diaspora dhe së fundi aksioni diplomatik. Sot do të kërkoja nga gjithë kolegët në këtë tryezë të diskutojmë mbi ecurinë e marrëveshjeve të para të nënshkruara në PEI, problemet e dalë në implementimin e tyre, si dhe rrugë apo mundësi për adresimin e tyre sa më parë. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj i vlerësoi si shumë pozitive zhvillimet e deritanishme, ku duke i referuar mbledhjes së përbashkët të qeverive në PEI, rikujtoi edhe afatet për zbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara. Nga katër marrëveshje që kemi arritur në mbledhjen e dy qeverive në PEI, ka pasur progres. Do të shfrytëzojmë rastin për të parë ku jemi me katër marrëveshjet e nënshkruara, ashtu siç e kemi bënë një timing. Është që shurit do tjetë në pati fundit në implementimin dhe fillimin e zbatimit të marrëveshjeve të arritura në PEI. Të pranishin në të takim ishin ministra dhe drejtor, si nga Kosova dhe Shqipëria, të cilët do të raportojnë mbi ecurinë e drejtanishme të zbatimit të marrëveshjeve dy palçe, raportim i cili më pas do t'i përcillet dy kryeministrave. Nga PEA marrëdhënia duket sikur është në fije të perit, zoti Limaj, vetë fakti që sot mbledhja e dy qeverive kemi u drejtuar nga dy zëvendësa, sigurisht pa i ulur rëndësinë të dy jeni personalitete në Kosovë dhe në Shqipëri, por fakti që dy kryeministrat nuk ishin në këtë mbledhje
mund të ketë shumë argumente teknik, rrethanor, nuk di ku ka qenë për shembull zoti Aradine, se zoti Rama ka qenë në Tiranë, ju sapo vini nga takimi me kryeministin Rama, por a nuk duket fakt një hap prapa. Kjo mbledhje e qeverisë pa dy krerë, të cilët janë, le ta themin, konflikt hapur me njëri tjetrin sot. Për hir të interesit për publikut për të informuar, takimi e sotit është një nga mekanizmat e ngritur në pej. Nuk ka lidhje, kjo s'ka qenë mbledhje e dy qeverive. Po, për dallim nga mbledhjet e përbashkëta të qeverive, në pej ne kemi vendosur me ndërtu një trup koordinues i cili do të koordinoj, monitoroj dhe mbikëqyr në tërësi implementimin e marrëveshjeve të arritura. Ju dini, shpesh edhe media këtu të ju është kritikuar më të drejtë arritja marrëveshjeve dhe mos implementimi i tyre. Ka qindra marrëveshje që kemi arritur Kosovë Shqipëri, po si ne implementuar. Nga peja ka dalë një mekanizëm tjetër me propozimin edhe të kryeministit Rama, edhe të mbështetur nga kryeministja Aradinaj që të krijohet një trup e cila do të mbikëqyrë implementimin e atyre marrëveshjeve. Nga e mbledhur jam caktuar si koordinator i dy qeverive në mbikëqyrjen e implementimit të këtyre. Ky takim sikur sot diktin, një format është i treti që mbahet. Mbahet Prishtinë, dy sot jemi në Tiranë. Me të njëjtët ministra dhe drejtorë e drejtues të agjencive të cilët janë drejt për drejt të implikuar në realizimin e atyre marrëveshjeve në PEJ. Kështu që nuk ka qenë takimi dy qeverive, nuk ka pas pse të jetë zoti Rama, zoti Aradina, është tash një nga takimet e radhës edhe para se ta kaloj afati që është dhënë nga kryeministra tani. Në PEJ është përcaktuar një afat 6 mujor, ose në fond deri në qershor duhet të implementohen ato 4-5 marrëveshje që kemi arritur në PEJ. Dhe unë kam kontakte përditshëm me dikasterët në Tiranë dhe në Prishtinë për të parë sa po implementohet, sa ka shku, ku ka të lashe, ku ka probleme, barriera byrokratike, ju e dini neglizhenca. Dhe nga njëherë, në bunë 2 muaj, ne mblidhemi të gjithë për të parë të lashe dhe çka duhet, a ka ndonjë vendim politik, në shtyllje politike që duhet të japin. Ka shumë agjenci tona, dhe se të krymë punë në tyre, po probleme politik, ata nuk mund në shtyllje, duhet profili tjetër për të shtyllje më të tje. Dhe sot ka qenë një takim shumë përbajtësor, kemi bajtë dikun takimin me tepër se 2 orë, jemi full në gjëra teknike dhe me kënaqësi mund të them që ka qenë një takim shumë përbajtësor dhe jemi arritur në përfundim që prej këtyre 5 marrëveshje praktikisht të gjitha janë në realizim me sipër dhe do të arrijmë afatin siç e kemi parashikuar në qershor. Siç kemi zotuar në PEJ, në qershor do të fillojë implementimi i tërësishëm të gjitha marrëveshjeve që kemi mbërrin PEJ. Kështu që kjo s'ka asgjë të bëj me prezencën ose mos prezencën e dy kryeministrave. Unë kam për detyrë të raportoj të dy kryeministra për të arritur për këto marrëveshje. Jam takuar me kryeministin e Shqipërisë për njoftuar për ecurinë që ka ndodhur deri më tani. Kam kërkuar mbështetjen në dy gjëra të rëndësishme të cilat dikasteri nuk mund t'i kryej vetë pa mbështetjen e kryeministrit. Javën e kaluar kemi konsultuar me kryeministin tonë, po ashtu për 3-4 pika që ne duhet të japim mbështetje për të hapur rrugë, dhe kështu që besoj nga mbledhja sot do ta hartoj një raport për dy kryeministrat që mund t'ju them që tani që besojmë dikun 15 qershor një korrik përfundimisht do të kemi implementimin e gjitha marrëveshjeve të cilat janë arritur. A keni probleme për shembull u fol shumë për portin e Durrësit, porti i Durrësit do ishte edhe porti i Kosovës, ndërkohë që duket që keni probleme të mëdha. Po jo, ato kemi probleme teknike, sa kohë është problemi se pika e Durrësit u hap, Kosova sot e ka pikën e vet në Durrës, ka disa probleme teknike të dhënave, ka problemin e tranzitit të certifikata për shembull, po skanerin e kanë nga problemi. Dytë është certifikata e sanitarisë. Dhe sot morëm mendim që ose më mirë me thonë njerëzit tanë, profesionistët të në Tiranë, kërkuan sqarime dhe ndihmën nga ne. Në vendimin e PE-s është marrë të hapet korridor tranzit për Kosovën. Dhe më thonë, gjitha mollat e sëtë janë drejtuar për Kosovë, kontrollohen nga pika Kosovës dhe nuk ka nevojë. Të skanohen... Nuk ka nevojë të skanohen e të ketë një certifikat, sepse drejtuar drejt Kosovës. Dhe praktikisht ajo më e pikë të jetë bëndë funksionale. Një nga pika ka qenë Rumingu, si që dhe një dy agjencionet tona veç e kanë nënshkruar marrëveshjen, sot në detale kemi po si është e programuar të implementohet, për shkak të fakturimit të kompanive të telekomunikacionit, pritër për 15 qershor dhemi një korrik, nga një korriki të qytetarët të shohin zbritjen mbi 90% të shërbimeve telefonike. Në fakt, tarifat i gjithë skandaloze. Në 2021 do të jetë zero.
2021 do të jetë zero. Po nga një korriko është dikon 90% do të jetë më lirë tarifa qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë për shfrytëzuesit e dy vendeve tona. Pastaj kemi folur për për patent shofera. Sot kjo marrëveshje është përfunduar. Nuk ka nevojë me prit qershorin. Ju sot në qytetari të Tiranës me një patent shofer nga Tirana të lëshuar lirisht mund ta kthej në Kosovë, ta merr patent shofer në Kosovës ose një qytetari i Prishtinë. Pra? Po. Edhe kjo është kjo ka filluar implementimi, domethënë tani. Kemi çështjen e certifikatave, thotë të ju të ne janë licencat e shërbimeve veterinare të ushqimore, ku ta dijon janë dikon 42 licenca që kanë qenë. Për shembull, një biznes i Kosovës ka qenë dashur të merr 10 dokumente për, sepse nuk e njohur licencat ose certifikatat në Tiranë, sikur që si njoh Tiranës në Prishtinë, tani më janë unifikuar dhe janë reciproke njëherë nga të dyja vendet. Qarkullimi i lirë të qytetarëve është një nga temat që kemi ende vështirësi. Supra u tha që do bësh ajo pika kufitare për bashkët BEFAS. Është bën pika për bashkët kufitare. Problemi është funksionale. Qëshen, problemi është dizajni i asaj pike atje, ka shumë defekte teknike, është jashtëzakonisht. Është thjesht teknike, s'ka arsye tjetër? Jo, nuk ka arsye tjetër. Shqenë ne kufit do të kemi. Për ministra Radina e deklaroi pa kohë më parë që tha është një vendim i njëanshëm i Tiranës. Shqenë, jo, ne kufit duhet kemi se kemi obligimin ndërkombëtare, kurse që mendon ndryshe, ne Shqipëria është vend që ka liberalizimin e vizave, ka marrë obligime ndërkombëtare, pret me marrë kandidaturën, Kosova ka në shkuar me Sehan, ne duhet të respektojmë të arsyetin e IBM-in. Mirë për kjo nuk do të thotë që ju duhet të merrni gjitha masat teknike dhe të eliminoni byrokracitë e panevojshme për të bërë sa më fleksibil lëvizjen e njerëzve dhe të madhrave në atë pjesë dhe jenë bërë shtesa për mos me një krejt teknikisht të hapë, është rritë atjerë të asfaltimit, o morë vendim sot, edhe një pjesë të regulohet, ka probleme ku është të vendosë skaneri, si ma unë të kalojnë nga një vend tjetër, kryojnë të lovit pa nevojshme. Pa e qështë e tarifave, më bëjmë që ishë ministri financave, një intervjisë më pa të tënë që, kur folë atëra e lufta e famshme për pataten, më tha që ndërkota, a ishë nuk dini ta që ka shumë tarifa që vendosën në kufi, ndaj kamionëve që transportojnë mallra shqiptare drejt Kosovës. Kush e tha? Ish ministri Ameta, po ka kush? Asnjë tarif. Asnjë tarif. Zero tarif ka çdo mall i Shqipërisë që futet në Kosovë. Bile sot kështu që desi të vesh kanë kërkuar nga kolegët, më thon, më tregoni a ka ndonjë pengesë që Prishtina duhet ende me eliminu. Asnjë zero tarif ose barrier ka malli i Shqipërisë që futet në Kosovë. Zero. Admir, a janë gjitha këto masa? Me këto masa që falim, këto certifikata, se vërtet ka pasur probleme me certifikata, kreja, ne kufini. Problemi kryesor, së kole kemi skanerin, një problem i çuditshëm, që për mua është vetëm vend në kontinent. E kemi dhe ne probleme. Është vetëm kontinent, vetëm vend në kontinent që ju keni skaner. Edhe problemin e kemi taksën. Të detyrueshëm për të gjithë, se okay, skaner mund ketë, po të detyrueshëm për të gjithë. Kishim skaner kështu fizik. Po ka qenë në fuqi. Që që ndohë skandalë? Kërë që tarif? Unë kemë shumë ekspertë e fushë, po aja që po... Ja, kemi dhe ne vete, kemi pas problem në... Po për që unë pëtëm për Shqiprinë në problem, për Shqiprinë, dhe jemë për Kosovën, që që në që ndohë? Në një këma une, sot për ndëgjëm nga ekspertë, në një ma une, një ma une mund tjetë 5 lojet në malra, mbrana se ma une, sa ti kontinjeri. Futët skaner, përse cilë malë, veç e veç, ju duhet pagu një taksën, 22 erë nëse zgaboj. Dhe, e dytërën 100% më futët në skaner. Biznesmeni. Normal në botë, ne në Kosovë e kemi pasë skanerin, mirë po, në momentin kur policia, inteligenca ka vlerësuar se ka rrezik për një mall, e ka futën në skaner, mirë po shteti merr shpenzimet. Nuk i ka bërë shpenzimet biznisi. Këtu, ke patë e spatë rrezik, ka detyru me gjaj më funë skaner, bili për më tepër, kemi ankesa nga biznisi që nuk i jepet fakturim, edhe kur ti në skaner, sepse janë dikon miliona euro që biznisi nuk e jepet fakturë që pasaj në Prishtinë pastërcive fiskale me zbrit. Kështu që edhe këtu sot ka gjë mirë në adresuar dhe jam e shpresë që nesër aty tjetë që zoti Braçe do t'i adresoj në qeveri. Pa e që mund të asniherë prej që mblidhen bashkë këto dy vende nuk ka pas asgjë më konkrete sa që kemi tani. Konkretisht, jemi full në gjëra detale, ne, zbashku me specialistët tanë. Ja të zotë Lime, duhet asgjas pak të fjen e penit të pejës që përmendi Sokoli dhe ndihej mungesa e dy kryeministre, pavarësisht se mund tjetë teknikalitet, rastësi, pamundësi, mund tjetë shumë gjëra,
Edhe për një gjë tjetër, është një mungesë që të dy kryeministrat, si më thënë, nuk mund ta bënin edhe për një arsye, sidomos ky yni, zoti Rama, është rasti i humbur, ky rast, për pak komunikim kombëtar, patriotik, publik, politik, që zoti Rama e ka shumë qef, nuk e di sa zoti Aradinaj, po ajo vendosja bashkimi i duarve, flamujt e bashkuar, etj, etj. Kështu që në këtë sens, në këtë kuptim, unë mendoj që ata e kanë pas një breng që i kanë mbajtur për të shkuar te kjo shpalosje e patriotizmit, sidomos shqiptari i kësaj Shqipërisë tonë dhe jo Shqipërisë tjetër, Kosovës. Tani unë e di se ju do të përmbaheni, po do doja, nëse mundesh, ose sa të mundeni ju, të di diçka, çfarë, se ju jam e sigur të keni informacionet e freskëta më të shumta se sa ne këtu, çfarë ka ndodhur në Paris? Në Berlin, mes të dyve. Kurse, unë ta bëja më provokative pyetjen, kujt i besoni, versionit të Haradinaj? Apo versionit të Ramos? Se kemi lexuar Berat Buzhalën dhe unë e pranoj si variantin e Haradinajt, variantin e Buzhalës, dhe Haxhin dhe Ramën si variant të Ramës. Nëse më i mirë drejtu me emër, Alfred, unë e kuptoj këto zhvillimet e fundit e japin peshë kësaj të sodit, i takimit. Po mësë ishte e përfolja në Berlin, kjo do të ishte një nga takimi, së besej që do të gjënë dhe interes të juaj në këtë takimi ju njësodit, në jo këtë në këtë nivel. Edhe Peja ka marrë, edhe Peja e pati i rëndësi. Mësë prezence, nuk do të shihim mësë prezence e dy njërës, sepse kemi takuar njërës që jemi të fokusuar në këtë tema. Pra daj edhe kryeministi, ka këshiltarët, ka zëmës kryeministi, më morë me tema të saktumë. Po flasë për këto, sepse pa kush ka folë për shkurt, për shumë, kërë kemi pas njërëtin takim. Njërëtin takim ka qenë shkurt. As një, kurs, le që s'ka pyt, pëse s'ka qenë se kanë qenë kryeministrat, për nuk e di a ka ndohë publicitet dhe takimit. Unë e kuptoj, kjo e Berlinit, për kopën kontekstin me pëse mungesa tyre. Ata njerës kanë punë tjera, neve në kanë obliguar, në kanë autorizuar me detyra, ne për mundohemi me krytë detyra, se u që thash për ertuar më fokusun dhe në qështë e teknike, krejt teknikalitet, edhe kam një shpri, kështë vudim një punë, kam qefë marrë dhe në fund, kam dëshirë dhe në fund, ose me shku një moment, me thonë, nuk për mund me krytë punë. Po këto hajgora më nuk duhet me bërë, ose po punojmë, po bëjmë diqka, po implementojmë, ose nuk është mirë me dalë në publike, su që e këni kritiku vazhdimisht spektakel edhe asë gjemës me bërë. Të ke pjesa tjetër, shqyqeni, është për folë shumë, ka pas rastin të dy kryeministrat me deklaru, edhe nuk besoj që qka dojt që të plasune, nuk kam e thonë asë një gjemë të tepër veç së kur ju, unë nuk kam qenë në Berlin, kam dëgjuar variantë të ndryshme sukur ju, kam dëgjuar edhe këtu të ju debatet, edhe në Prishtin, pa e që ka unë duha them, është, unë e shqetsuona, kështu e thamë vazhdimisht, do të isha shqetsuar shumë nëse Tirana nuk interesohet për Kosovën. Unë të shqetsuaj nëse ju nuk kam pjesë e trajtimit juaj, shqetsimi juaj, kritika që ne i bëni, sugjerime që ne i bëni, do të isha shqetsuar mos interesimi juaj në raport me temat e rëndësishme për Kosovën. Dhe në anën tjetër, kemi kryuar një tradit, si dhe mësë mas luftës, që edhe në Prishtinë, në Tiranë, të matë një distancë e kujdeshme të mësë përzirjes në qështjeve politikave ditore. E që anë të tjilë pozicionin e Kryeministri? Ne kemi shumë miqë në Tiranë, së kur që nga Tiranë ka miqë Prishtinë, nga opozita dhe pozita. Dhe me përvoja të jarëzakonshme në shërbejnë komunikimet sugjerimet e tyre, po asë njëherë nuk kemi tentuar më futën në politika ditore, sepse besoj që nuk i ndihmojmë ne këtu Tiranë në ashtu me shtetanë, su kështë nuk i ndihmojnë ata atje. Ama, duhet të dalojmë politika ditore me tema nacionale. Tema nacionale, ne kemë nevoj të ndëgjojmë, të këshilohemi, të sugjerojmë dhe të mështetimi nga Tirana, e sidomos në forumën ndërkëmtare. Kjo është qëndrimi që besoj dhe apel jem të mishtë dhe kolegët e me politikë. Oke, vetëm, le di gjojnë që farë me ndonë vetë Kryeministri Haradinaj për këto në intervjisën dhe një jam më parë për emisionin dhe për Vision Plus. Ta ndjekin pak. Qësh mune dykosh në Tiranë me më tregu mu sa e kontrolojnë dhe rejë, me më falë bërë ku i rejët ati.
A më në mojë me të regu ty, si e kontrolon ti, nuk po i dhe atë jamër, që është do zonë, po njërës në Shqipëri. Jo, bresha edhe ma mirë, është aty. Ose, qka të vynë ty ato kodat? Qysh ku zonë ashtu? S'po më vynë. Po i kam obligim. E si obligim që i kam, do t'ja leo bresha. Se dikush mu i më hosë nga ka vynë edhe një tjetër. S'po i qeki me emra, po jo dini sa e rajone, që i kanë qenë një vjetë shqiptarë dhe sot nuk janë ma. Pse duhet shqiptarë të e matutje me vazhduat legjit? Pse një nuk ndruan, 2.000 vjetë, me 1.000 vjeqarë, me ndru. U kry milionumi i dytë, ka fillu i treti. Pse duhet? Edhe këtojnë ato që do t'i kuptojnë gjithë, na nuk jetojmë gjithë në parametrat njajtë. A nuk vinë gjithë nga përvoja njajtë, unë s'kam kry akademi ose shkolltarteve. Unë kam kryu një shkollë shumë fështiri e cërë, që thëmi mu përpallë me mbrojt familjen. Me mbrojt jetën e familjesh. E një postu si shumë tegër, jo e keni pa që jemi të rrumë milion për neve mora ne. Po ashtu unë e sot e kësaj dite, jam qdo dytë në ditë në përvetor të masakrave. Dhe të vinë u dheqët e Shqipërisë, të tretë. Edhe Prezidenti Meta, edhe Zoti Rushi, edhe Zoti Rama. E ti përjetoj një javë këto masakra, e ti që i kanë zemër, po pastaj, pas një javëve, ata kanë veqenë shumë ndërshëm. Skënder, duket si kur qëndrimi i Fatmirit është shumë herë më ndërruar se i kryeministit, apo jo? Kur vjen pika e ndërhyrjes, si shta Fatmirit për çështjet, të temit punëve tona, të fushatave tonë elektorale, mirë është me mbajtë duhet lakë njëri tjetër. Por kur vjen puna të këtështë e komptarë, atër ne kemi nevoj për këshillat, për qortimet, për vrejtet e Tiranës. Po duket sigur, zotë Radina e shkunër, apo? Shikon një shëndrim, ose të temi shikon një situatë cikleqme dhe vetë brënda kabinetit qeveritarë në Kosovë të kryuar nga kjo situatë? Së pare së këllë do mlejosh që fare shkurt unë ta përgëzoj zotin Lima që më në fund në një takim dy palesh ka shumë pak retorik dhe ka shumë pun. Dhe me dashamirësi do i thoja Leles që është një fat që sherin e Berlinit nuk e fusin dhe në tryezat cilat lindin teknike dhe duhet mbeten teknike. Sepse aty bëhen punët. Do vinë të Rama me Haradinajnë, me ose pa problemet e veta, do mbande se cili një fjalim gjatë, ato tokjet e duarve dhe ato flamujt, ato hymnet... Ose më kesh, në është nuk do kishte fare. Po, dhe do kishte shumë shkum... Atmosfera do prishe edhe më shumë. Do kishte shumë shkum dhe pak substancë. Unë mendoj që ato që ju parashtruat, dhe realisht ndofta ne i kthejemi sërish për t'i hy pak në thelbë, sepse realisht ka shumë për diskutu dhe ke ato që ju thatë. Ato janë thelbi mardhënëve mes dy vëndëve, pjesa tjetër është një retorikës që e qytet politiket ditës. Tani për tartë, se ju jeni kreu i negociatave mes dy vëndëve, dy palëve. Bashkretarës, bashkretarë, po. Unë jam shumë kurios dhe me Zotin Thaçi ne kemi diskutu në këtë studio, po është diskutu dhe shumë gjërë dhe gjatë, do me thënë, sa praktikisht është i mundur, si pas jush, mendimi juaj personal, një korrigjim kufitar, si që quam presidenti Thaçi, mes Kosovës dhe Serbisë në ditë të sotme. Duke pas parasysh, enklavat që janë serbe në hartë në Kosovës, monumentet, institucionet e kultit, problemet shumë të mëdha mes komuniteteve, faktin që mekanikisht sa e mundur është që ti këte t'japësh tre komuna ose x komuna dhe andet marrësh një krahin ose x, nuk di, aktivitete industriale, industrit mbetura, pasuri natyrore, ujmani, trepqa, etjere, etjere. Ju si njeri që e njifni shumë mirë Kosovën, personalisht, sa të mundur e mendoni që sot... Njeri që ka luftuar marë në dorë për Kosovën. Ju e keni shëtitur plëm atë vend. Sa e mundur praktik është të prekësh kufit mes Kosovë dhe Serbisë për të bërë një paqe afat gjatë? Për cilët keni rezikujet në dhe jo vetë personalisht? Natërisht. Nëse më lejoni dhe keni durimin, do shtë të tas gjatë i pak përgjigjen, përse që është shumë në si... Kemi gjithë të kohën shpresaj. Sëpari ju para vetës keni një nga drejtës e shtetit dhe
një nga drejtuesit e negociatave. Unë refuzoj nga pozicioni im shtetëror, nga detyrimet që kam kushtetuese në vendin tim, edhe ta flas për temën që po plinim. Për shkak të opinioneve të tilla, Kosova vitin e kaluar ka futur në një situatë çuditshme, konfuze, opinione të ndryshme rreth temës për Kosovën. Dhe asnjëherë skena politike e Kosovës nuk ka pas të lashe kur ka qenë fjala për Serbinë, gjithmonë kemi qenë një qendrim unik në kalurën, ju e dini. Pavarësisht pozitë dhe opozitë, në vitin e kaluar, opinionet të ndryshme që kemi dëgjuar, pak a shumë kanë krijuar tension dhe konfuzitet pa nevojshëm në vendin tonë. Dhe ka zbehur pozicionet e Republikës Kosovës në dialogun e mëshëm me Serbinë. Si rezultati i saj, unë me një grup kolegësh kemi bërë përpjekje disa mujore, për munduar ta kthejmë procesin e binar. Për ne procesin e binar është, në kupton, gjithëpërfshirje. Jemi munduar të kemi një gjithëpërfshirje, të ja kthejmë rolin parlamentit Kosovës. Të arrisim transparencën në këtë proces. Sa më përfshirës është skena politike, akterat politik Kosovë, qoftë pozit dhe opozit, jep siguri dhe garanci për një marrëveshje të sigurt që implementohet pasaj masi të nënshkruhet. Dhe ne kemi shkuar drejt krijimit të një delegacioni shtetëror. Fatkesish nuk kemi mujtë me arritet e ku dojmë të kemi dhe dy të partit tjera opozitare, por nuk e kemi vu një komunikim. Unë jam komunikim të vazhdushëm me Kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. E informoj vazhdimisht, komunikojmë në baza ditë. Edhe pas mocionit deklaruar prej ti këto ditë? Jo, si jam shkuar ende në Kosovë, jam dëuar nga Berlini në Tiranë. Okej, pse ju besoj, e dini që në Prishtinë ju pret një mocion nga... Nga LDK edhe vetë vendosit. Është normale, është mëse normale, është proces demokratik. Edhe unë e kam ngritë mocionin ndaj Zotit Mustafa, partijen që e drejtoj. Aja që po du me thonë Skënder është, pasaj kemi shkuar, kemi hartuar një platformë. Platforma derivon nga Kushtetuta Republikës Kosovës, nga plani atisari, nga referohet vendimit e gjykatës e ndërkombëtare të drejtësisë, i referohet deklaratës e pavarësisë Kosovës. Gjitha të dokumente janë të ngërthyra edhe në kushtetut, po edhe në platformë. Dhe platforma ka marrë mbështetjen e presidentit vendit. Është konsultuar me presidentin e vendit, është konsultuar me kryeministin e vendit, është konsultuar me kryetarin e parlamentit. Ju ka shpëndarë edhe drejtuesit të opozitës. Dhe ka marrë rrugën drejt parlamentit. Dhe është votuar. Sot, Kosova ka një dokument zyrtar dhe qendrim zyrtar, është platforma. Kushtetuta dhe platforma miratura në parlament. Dhe si qëndron kjo me projektin e... Platforma është tërsisht në përputhje edhe në gjerë, është tërsisht për mbajtja kushtetutës Kosovës. Në tërsi, është derivati kushtetutës Kosovës. Askush në Kosovë nuk ka mandat të negociaj, të diskutaj për te kushtetutës e Republikës vendit tonë. Ne nuk ka mundësi askush asnjëherë të ndodhë që ne të shkojmë negociajmë statusin tonë. Qështja e statusit Kosovës është më mbyllë në 2008-ën. Dhe kjo është qëndrimi zyrtari i Republikës Kosovës. Kjo është qëndrimi që ne mbrojmë, dhe kjo është qëndrimi, në që se duhet edhe imi personal ose partijës që e drejtoj. Të tjerat, thash, ato konfuzion, ato situatën e ka cilët për nëzirë, sot e ka e kemi një dokument dhe do të gjithë të i përmbahemi dhe të respektojmë dokumenti kushtetut. Po i përmbahet presidenti, tha që kësaj këti dokumenti... Nuk ka rrug tjetër, nuk kam siklet këtë farpunë, nuk ka rrug tjetër, jo presidenti, si do të i përmbahet. Shë që një qështja është shumë kompleksë, shumë delikate, qështja e presidenti po flasim, nuk është qështja që letë, nuk asë kushtë më ndelë për te kushtetut, së në kuptoj variantat ndryshme të opinionet ndryshme njerëzit që dajnë, po unë nuk mund të në tavolin për ose kërkoj zyrtarisht bashkimin e Preshevës, sepse shkeli kushtetut në vendit tim. Se s'kam të drejt kushtetuse, se është pretendim territorial nga ona i dalë për te kornizit kushtetuse. A Kosova tani e ka një qendrim zyrtar, aq që kanë e presim është nga pola tjetër. Serbia, besoj një njerës të kohë gjatë e kënë përqesh zhvillimin vend rrëth nesh. Që që një gjithë dialog ka një emër. Në Rambuje është mbaj dialogu për pacën, për ndërprejnë e luftës. Pasaj kemi pas dialogën e vjenë për statusin, o qujtë bisedimi negociata për statusin e Kosovës. Unë kam qenë pjesmarë si këtyre negociata. Në Berlin ka filluar është të qujtë dialog teknik pasaj për normalizim të mardhanjeve.
Ne duam që këj dialog të përgatitet mirë dhe të ketë emërtim. Për ne, shkojmë në dialog. Në qofë se dialog e ka njojnë e Republikës Kosovës. Nëse se ka njojnë e Republikës Kosovës, presim kur në Serbi vinë njerëzit që janë gatshëm mulë me dialogu modalitetin njojës e Republikës Kosovës. Në asë një rast, në asë një vanja, ne nuk shkojmë askund për negociuar statusin tashmë të mbyllë për 10 vite më tepër të vendit tonë. Keni shumë drejta, mund t'ju kujtoj vetëm diçka vetë. Gjitha këto që ju thoni janë mbështeten në, le të themi, në një bazë të gjerë marrëveshjesh dhe dokumentash mbi të cilët ju veproni si trup negociatore. Problemi është se është kriju prej kohësh të paktën, qoftë edhe për një protagonizmit kërkuar të vetë presidentit Kosovës, për ndaj besoj dhe Balla e bën me drejt pyetjen për presidentin dhe për qëndrimin e tij, për të lançuar një ide e cila duket se e anashkalon korsin e dialogut zyrtar dhe të trupave negociuese, si që jeni ju dhe si që është dhe pala serbe. Dhe, e te kalon, e te kalon, ose më mirë të themi, e zhvillon. Ose mundohet të japi dhe një lloj drejtimi ku mund të shkojë. Një drejtim tjetër, sepse duket që është një kursi e ngadalt, që nuk do të sjellë rezultate, që është e ngrirë, etj., që të flasësh sot mbi bazat e Atisarit, kushtetutës, respektimit të integritetit territorial, duket si një ide e zhvilluar dhe po shpikim diçka të re, çfarë është kjo gjë re? Mjep 5 fshatra të jap 6 krajina. Do të thotë, Si qëndron ky lloj protagonizëm i presidentëve të dy anëve, dhe këtu pastaj futen dhe aktorë të tjerë siç zgjerohet puna, dhe me Mogherinin, me të tjerë. Pra, ju si e shihni këtë rreth figurash që nuk janë pa rëndësishëm, themi drejtën. Ku përflitet se është dhe dora e segmenteve të pran presidentit Bush me shilltarin e tij sigurisë kombëtare të tjerë. Pra, John Bolton. Pra, si e shihni ju këtë trup njerëzish paralel, cilët doni s'doni ju shkelin këmbët dhe ju dublojnë? Jo, e përmend në fund të presidentin Trump. Për neve shumë rëndësi letat e presidentin Trump. Nga njerë kom pa që nuk mirën me shumë seriozitet letrat e presidentit. Ju e dini që letrat e presidentit është legjë atje. Nuk e që kur lafët tonë. Dhe si ti, për mua është ka qenë inkuraju se si të mos letra dytë e presidentin Trump drejtuar presidentin Serbisë. Ne kemi një zhvendim ku decidivisht i kërkohet presidentit Serbisë njëjë Republikës Kosovës në letrën e tij. Përgatitje për të shkuar deri në marrëveshje që ka njëjë, dhe për neve shumë rëndësi kjo. Ajo që dua të them është, Skënder, unë me profesion jam jurist i kushtetutës. Magjisë kushtetutës, ku marr pjesë në hartimin e kushtetutës të dokumenteve të Atisarit. Me shumë kolegë. Si mund jo me bisedu për tema ti dhe kur ju nuk e njeni njëri tjetërin? A i qka këmë dëgju në opinion? Tash po flasë si jurist, nuk po flasë si politikan. Dy shtetet duhet ta njohin njëra tjetërin për të mujtë biseduar në qofë se ka nevoj gjërat e tila. Jo nuk mundi të hini në arzhma në tila, të resa nuk e njeni njëri tjetërin. Principi i zgjidhjes së krizës në Jugosllavi ka filluar mbi parimin e mosndryshimit të kufive. Në Kosovë, në Kroaci, në Bosnë, në Malzi, në Maqedoni, Kosovë, Serbi. Kosova dhe Shqiptarë kanë fituar mbi bazën e këtij parimi. E thyen këtë... Kanë fituar mbi bazën e këtij parimi. Pasi e ndryshon kufit. Po, sepse... Dhe mbi parimin e mosndryshimit kufit të republikave. Kështë pra. Ka fillu kriza, dhe nuk ka leju për lirizim dhe ndarje. Kroacia ka përfitu, Bosna është ajo si aja Bosna që është, ka 1 miliard probleme. Kufit e vjetër federal janë. Po pra, pa ma, e kanë kufisu Serbinë e ma. Pa tjetër. Dhe ne, kemi qëndruar fort mbi bazën e këti parimit. Investimi ndërkomtar, e Kosovar, e Shqiptar, për 20 vitin në Kosovë, është kuar mbi bazën e këti parimit, të mos ndryshimit kufimit, kërimit një shteti qytetar e multietnik. Është kompromisi madhë që kanë bërë Shqiptarët e Kosovës. Ne kemi bërë kompromiset dëmshme, që e klamurin kërë keni këto përpara. Shënë ta yje atje. Ne kemi pranuar një vend, ku 95% janë etnik shqiptarë, kemi pranuar një shëshri multietnike, kemi pranuar një koncept qytetarë. Dhe ka qenë investimi për bashkët, kemi pranuar dhe kemi besuar dhe besuem në të lera, sepse liria jo nështë liria arritë bashkë me partnerët tanë, është investimi për bashkët. Dhe sot, kush do që të ndonë, ato 20 vite që është ndërtuar,
me kthyjë në zero, me kemi afut kazmen e me prisha të temele, është me rënë krejt. Nuk e di më ku ndalet kjo çështje. Dakor, zoti e di më ku ndalet. Ka njerëz, megjithatë ne e kuptojmë dhe e dinim dhe para se t'ju takonim këtu në studio, se cili është pozicioni juaj se ju kemi ndjekur, por megjithatë ka njerëz që janë nën krejt kundër të kësaj të qëndrimeve të tyre në Kosovë, që janë njerëz të politikës, pa patur nevojë të përmendim emra se i dim ne, i di dhe publiku që po na ndjek, ka edhe njerëz të medias që janë janë për një ndryshim të kufive, sepse janë për një, nuk duam të presim derisa të njohim Serbia, duam të futemi në BE dhe po themi skajime të ndryshme që përdorim për ta përligjur këtë ja, këtë ide të tyre. Kush janë, nuk i dua si emra, po janë interesuar çfarë kërkojnë dhe pse kërkojnë, pse kërkohet nga një pjesë politikanësh dhe njerëzish të medias ky ndryshim kufi, me të njëjtën lehtësi që ju shpjegoni pse nuk duhet, sigurisht duke përmendur korniza ligjore, dokumente, kushtetute me radh, ata thonë të kundërtën që duhet për arsye të tjera. Okej, okay, ja po i përmendun disa nga këto zoti Lima për t'ua temi pasuruar e para, ju përmendni kushtetutën, po nuk është era para që në Kosovë kushtetuta edhe është ndryshuar apo jo? Natyrisht. Për Zajednicën. Natyrisht. Ëh? Natyrisht. Është ndryshuar dhe është ndryshuar kundër parimeve. Edhe të jo ndryshuar kushtetuta. Ëh. Po, dakor, po pak më ndryshe atje është gjallë, po ndryshohen. Është pak më ndryshe situata atje. Dhe atje është ndryshuar e para. E dyta ju thatë, ne jemi gati të ulemi vetëm me ata të cilët do pranojnë të njohin Kosovën dhe do të presim, nëse jo, apo jo, nëse ju citoj drejt, do të presim të ulemi, të vi kur të vi koha me ata tjerët që tani puna është ndërkohë që koha ikën, ndërkohë që brezat rriten, ndërkohë që Kosova mbetet e nuk po them që është një shtet që funksional, po që është një shtet që kryen funksionet pa plota, apo jo, se shtetërore. Një shtet që nuk njifet nga kombet e bashkuara, me gjithse ndoshta kjo mund tjetë më shumë simbolike se sa praktike. Pra, ideja është, a ka vetë Kosova nevoj që të shohi për tej këtyre kornizave të ngurta, qoftë temi deri diku nacionaliste, kushtetuese, ligjore, për të gjetur një zgjidhje për të thyer këtë statu quo. Pra, sepse me që kam ndjekur unë palën serbe, ndoshta për herë të parë, ata nuk është se nuk e kanë përmendur nocionin e njohjes Kosovës. Sigurisht kanë folur për faturën e njohjes së shtetit Kosovës. Përndet sa kol, nëse mundë e nëse haraj që të përgjishën pyjtë e dhe tuaj dhe Alfredi, sepse besej që në shumë rënsi. E para, më në refuzojmë me thonë vendit temi pa plotë. Funksionet, funksionet. Jo, edhe në funksionet. Edhe në funksionet. Edhe në funksionet. Këmë dëgjumë në presudio. Nuk më nëjë, refuzojë këtë ide. Ambicjet e shtetit temi janë tjera. Sot Kosova kusht funksionet si shteti pavarë i një orë në bini 100 shteti. 107, apo jo? Kemi ku fitalë. Kemi një problem të hapër me një vend tjetër, këtë rrasë me Serbirë, që nuk në një, edhe një si një orë. Kosova sot administratën e kajtë ka funksionale, bili për matë mira në rajon. Instrumentet e shteti ka për matë mira. Kriza ekonomike, si këtu, si atje, si Macedonisë, si Mëndëzi, kemi situatë, kemi probleme, që gëtë paka shumë rajon i ka. Haprimi i Kosovës drejt integrimeve evropiane ka pengesa tjera, të natyrave tjera, për shkak të çka ka Malizia ose çka ka Bosna ose Shqipëria. Po këtë janë sfida. Po nuk mundem me thënë që Kosova duhet sa më shpejt, se on të lashe, dhe nuk është shteti pa plot, se bim në skemat e Serbis, na hiq që ja jemi të plot dhe shkut nga një Serbia, jo mërë qëfar, kur mësëm një Serbia që nuk është shteti pa plot, pse e kam pa plot? Si përgjigjen atë akuzave që vinë edhe nga Kosova, po edhe këtu që qeveria e Kosovës nuk ka kontroll plot gjithë territorin. Ne duhet jemi të kujdesshëm sfidë. Se është që janë kontrollat në një territor, atë administrat ka situatën ndryshme. Ne vërtet kemi situatën më specifike se sa që ka Shqipëria për shembull. Sigurisht. Ka situatat që keni probleme kontroll krimin. Shteti motën në shumë instrumente. Ne kemi situatën e mos kontrollimit edhe ne të krimit, ne kontrollojmë territorin tonë, në çdo pikë kufitare. Na futet kontraband, po futet edhe juve. Kemi një masë të njerëzve që refuzojnë shtetin e Kosovës,
përbesë me dalë Malezi, ka njerë që refuzojnë shtetë Malezi, 35% serbë, Malezi nuk e njojnë shtetë Malezi. Me thonë, ta shte, a i shtetë nuk ka kontrolë, ka binë 1.000.000 gjysë serbë dhe Bosnë që se njojnë Bosnë Herzegovina. Maqedoni gjysë mas duon emrin e ri, du më thonë. Po, jo, ne serbë me dashtë, dim se si... Se si ndajt me herë. Shqoni, këtu matë si instrumentime të gabushme, nuk matët kështu teritori, funksionimin e shtetit. Ne kemë probleme tjera si shtetë, këtu e të ne. Ne besojmë që komuniteti serbë, po që se po më stakisht e frigën, një, dhe dyta, ne besojmë, një pjesë malën Kosovë besojmë, që procesi i bisedimin në Bruxelles kanë ndihmuar në dezintegrimin e serbëve, këj proces, nuk e kanë ndihmuar, këj dialog i pa pregaditur, pa agjendë, jo që nuk kanë ndihmuar në integrimin e serbëve, po ka dëmtuar edhe atë integrim që ka qenë dhe në 2011. Kjo që u tha për teritore, shë që ne, si mundi me bisedimin e vendit, si dhe thërë Kosovë është e imbja, për që farë kufizimit e në më punë. Në kushtetutën e Serbijës, Kosova është e Serbijës. Si mundi më lëshu në avantorizat të të nda? Pretendimi është që të bëjmë këtë shkëmbim njëherë dhe pastaj të vi njofja. Po. Apo ja? Po, po. Jo, pak në këpërtojt. E ta shumë përklasëm ka sveti profesional. Si mund bëndi gjatë tjilë? Po, pra. Unë e kuptaj... Parimisht është kështë të thonë ju. Helsinku i ka përcaktuar se si ndryshojnë kufit. Se thonë nuk më kartë konventat e Helsinku nuk lejon dëshim në kufive. Jo, konventat e Helsinku lejon dëshim në kufive, për nuk lejon me dhunë edhe me marveshje me shtetët. Mund me ndodhë nëse ka marveshje me dy shtetëve. Si mund është ti me shkume një vend, ku thë ti e pjesë e imbja komplet. Sot, për Serbinë, jemi teritori saj, formalisht, në dokumentë kushtetuse. Më thënë, nuk jemi, nuk kënë nacionalizm kjo që po flasim së kohë. Kjo minimalizm e asaj që e ka një bota. Ne nuk jemi të kërku asë gjë, përveç e një ojën i faktin. Do t'ishtë e mirë. Unë jam thëllësisht i bindur. Shumë është interesi Serbisë një ojëja Kosovës e sa vetë Kosovës. Besëmi. Heqë e këti laku për Serbinë. E jep një mundësi, hap një perspektiv tjetër Serbisë dhe Serbëve në rajon. Natyrisht është interes Shqiptarve dhe Kosovës. Po në përfundimisht është interesi rajonit me mbyllë këtë temë. Sepse, për Serbia nuk do të shkëndet integrimi evropiane pa... Nuk besoj ma bashkimi evropian që pranën shtetet që nuk e kanë kufirin. Cëllë është kufiri i Serbisë? Cëllë është kufiri i Serbisë? A jeni i gatshëm? Ose ma mirë me thonë, qështë në thonë ju neve, dikush e thënë Bruxelles, në palë një qëfar teritori kontrolën të i Serbisë? Serbisë e bojnë piti. A e kontrolën një gjithë teritorin? Po, diku e kontrolën një teritorin e ju, si po thënë Kosovë është e juja. Është e juja, po. Shë, është pak ma komplekse se sa i thjeshtojmë si gjërat. Të kje tjetra, argumente tjera se jemi lodhë, bërë një, shë që një, nuk u zonë a me ajna lodhë, a të rrit, a ekonomia, nuk u zonë me prek me shtetin, nuk matin të gjëra. Kush lodhët, edhe është të gatë që me dhonë shtetin, nuk dha mori kofti. Dhe të lodhët e ta shëshvirti. Tu nuk matin me këto parametra, lodhët, hajde të lodhëm se dyshin e ka lodhë Serbia t'ja apë një pjesë, për çka? Që i vësot t'it kapë. Unë e zakonisht të thamë të shokëve të mi që kemi qenë luftë, t'i djallë, në bramë i kemi shku në shpim me pi kafe, në zetë e ki shpitalë, kërkur së t'it, nuk e kemi shpim në fyrë, nuk e kemi 2 milion shqiptarë jashtë, e dini ju këtu 2 milion shqiptarë, në kohën e luftës, jemi një situatë tjetë, aja që ka në duhet jemi kujdeshëm, Kosova nuk gëzën me refuzu kur tavolinën e dialogut. Nëse Kosova ullet në dialog, e që duhet të ullet, edhe po ullet, edhe ka më ullet gjithmonë, dhe në tavolinë, gjithmonë ka të drejtë me refuzu a që është këmë dështëm interesat e vendit vetë, po në dialog. Ne refuzujem opcione, po se refuzujem dialogën. Në gjithdo ku, kur doj që Serbia është e gacme, e dialogu me neve, janë të mirë se ardhën. Asë njëherë, nuk ka më gjithë sokol, jam i bindur për ta që pëtëm. Elit politike Kosovës që do të mundë me nëshkru ose me bisedu e me trajtu një statusin ati vendit tonë. Nuk është e mundër kënë Kosovë me do. Nuk ka, dënëja Kosovës e lija këto. Nuk ka, ose është Kosovë apronë private imja. Ase kryeministit, ase presidenti. Pasaj, së është kjo qështi e egove individuale, protagonizmi individuale, a kryeministri ma i fort, a presidenti, a cilin më burë. Ne punojmë që të shtetë që të dhru me dokumente, në obligojnë dokumente tonë, atë vendit tonë, në shëqëria Kosovara, e cëtëra ka vendosër njërë e mirë, me kërësitim me partnerët tanë.
Çdo hap që kemi bërë deri më tani. Kjo pastaj është një temë shumë e rëndësishme e qëndrimit të partnerëve, por më duhet të shkojmë në një periudhë shkurtë publicitare dhe kthehemi këtë bisedë shumë interesante me zëvendës kryeministrin e Kosovës dhe kryenegociatorin e delegacionit zyrtar të saj në bisedimet me Serbinë. Kthehemi pas pak.